Pacja është mjeti që ne alejon të ndërtojmë mjedisi më të mirë për familie tona, për të zhvilluar shoqërinë tonë dhe për të përmbushur ëndrat tona. Por pacja nuk është vetëm mungesa e konflikteve dhe luftës, ajo është gjithashtu respekti për të drejtat dhe liritë e njeriut, barazia, drejtësia dhe bashkëpunimi ndërkombëtar. Pacja është përgjegjësia jonë ndaj brezave të ardhshëm dhe ajo është që do të na çojë drejt një të ardhme më të ndryshme dhe më të qëndrueshme. Rof paqja.